Një aeroplan i Turkish Airlines u detyrua sot në një ulje emergjente në aeroportin ndërkombëtar të Stambollit më njëherë pas ngritjes së tij për të fluturuar drejt Milanos për shkak të një zjarri në motor. Ky lajm është bërë i ditur nga mediat turke. Pasagjerët u evakuan më njëherë jashtë avionit në mënyrë të sigurt, pasi u bë i ditur lajmi avioni ul në mënyrë të menjëhershme në tokë, raportoi agjencia e lajmeve Dogan. Kanali i lajmeve turk transmetoi imazhe vazhdimisht të vendngjarjes pas uljes kur një nga dy motorët u rrethua nga flakët. Kjo nuk është herë e parë që ndodhin të tilla ulje të detyrueshme. Edhe para 10 ditësh një avion i linjës Turkish Airlines kreu një ulje të detyrueshme për shkak të një anomalie dhe një sulmi të mundshëm.